Shikën e saturimit të njëri për dy kandidatëve, që është vërtet, ajo që thotë zotë Masniku për Veliajn, ka dy mandate praktikisht dhe është e thamë dhe më herët me drejtën e vetë gjithmonë në ekran, është e vështirë që të shkoj shumë për teja saj që ka arritur deri tani, dhe është e vështirë që të ndryshoj shumë mendje nëse nuk ka arritur ta bëj deri në këto vite. Unë shikoj me shumë interes se ky slajdi atë kolonën nuk e kam vendosur. Okej, rim pak te kjo nuk e kam vendosur. Janë njerëz që kanë përshtypjen, kanë një lloj prirje, nëse e kuptojon qartë që duan të shkojnë të marrin pjesë në votim ose kanë prirjen që të shkojnë të marrin pjesë në votim, por ende nuk kanë vendosur dhe mes dy kanë ndryshuar në përqindje, janë ulur në mars ata që nuk e kanë vendosur. Edhe i ka marrë këllici, si pas mobilizim politik është ky? Po, ka filluar. Po, ku kanë shkuar këta? Por është i baseni mirë votash. Gjithmonë më shumë do bien si shifra. Se përqindja më e madhe, kur i kemi parë, ata që janë përgjigjur nuk e kanë vendosur, janë pa identifikuar për këtë kandidat. Vetë zoti Masniku thotë mirë për këllici rritet te këllici shkojnë ato pa vendosur. Pjesa më e madhe e njerëzve që mes dy kandidatëve, ai që ka më shumë mundësi të marrë atë votën, ta thithi, atë që nuk e ka vendosur ta nxjerrë në votim, shanset më të mëdha e ka Këlliçi, sepse vetë zoti Masniku me drejtë thot mbas 8 vitesh njëri për kandidatëve ka arritur një far pikë dhe është e vështirë, mund të ketë një lëvizje të lehtë, por është e vështirë të pretendosh në një luhatje të madhe në përqindje. Dhe aty po flasim për rreth 20% të njerëzve që nuk e kanë vendosur. Është një mori elektorati e jashtëzakonshme që nëse kandidati i opozitës do dita shfrytëzoj e ka të gjithë fushën e betejës. Ajo 20% që është fusha e betejës së kandidatit të opozitës. Nëse do dita shfrytëzoj, duhet luftoj aty.